Taksitë fluturuese po vijnë, një hap drejt të ardhmes. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Të heshtura dhe ekonomike. Taksitë fluturuese po vijnë, një hap drejt të ardhmes. Ne po ndryshojmë mënyrën se si do të lëvizim në qytetet tona në të ardhmen, deklaron Christian Bauer, themeluesi i startupit German Volocopter. Ai është mjaft i entuziazmuar me testimet e fundit të modelit të tij Volocity, i cili do të zhvillojë fluturimet e para komerciale gjatë lojrave olimpike të Parisit në vitin 2024. Sot kemi përfunduar fluturimin testues këtu në Le Bourget, një fluturim krejtësisht elektrik. Njerëzit që ishin mblodhur poshtë ishin të mahnitur, pasi nuk dëgjonin asgjë nga mjeti. Këtu, shikojmë avion të mëdhenj dhe dëgjojmë shurmën e tyre, por volokopteri nuk shkakton asnjë shurm. Kjo po ndryshon mënyrën se si udhëtojmë në qytetet urbane në të ardhmen. Në Paris Air Show, këto taksi të reja fluturuese, të cilat do të dalin në treg shumë shpejt, po tërheqin vëmendjen larg helikopterve, të cilët janë të shtrenjtë, të zhurmshëm dhe të vështirë për t'u mirëmbajtur. Vet Panajri synon të hap një dritare drejt të ardhmes, ndërsa projektet të taksive fluturuese dhe mjeteve ajrore me ngritje vertikale janë të shumta. Në kuadër të ekspozitës janë prezantuar disa prototipe. Le Bourget vjen si një forum për publikimin e marrëveshjeve të reja, duke pritur rreth 2500 kompani që prezantojnë avion, drone, helikopter dhe prototipe të tyre më të fundit. Me një hapësirë ekspozimi prej 125.000 metra shkatror, pritet të ketë rreth 320.000 vizitor gjatë këti eventi, i cili do të zgjas një javë. Pasioni për qiellin ende nuk është shuar, dhe ky është një lajm i mirë, thot Bertrand Godinot, drejtori i asyjet.